Para busit të dëshmorit të kombit Mujdin Aliu në porojtë të Tetovës, për e përkujtojnë veprën e ti. Në ditëlindjen e 26 të herojtë të Kosovës, babaj Qirimi përmundohet të çmallet me bashkëluftëtarin e të birit Qail Veselin. Tash e 20 vite nuk më zë vendi kur është ditëlindja e ti. Mundohem të takoj shokut e Mujdinit dhe të heq aq sa mund të mërzin për të birin, thot bab Qirimi në prononcimin ekskluziv për gazetën Lajm. Ajde o blodi, ajde o blodi. Du t'i shof, du t'i shof. Moshatar të ati, këto a gjikën kënë me ta, ma kishtë mund të kuptuaj e ata, se unë, unë i njeki ato, ato moshatar të ati gjënë. Dalë shkëjt natën, se në më mshove kushtë, turë pashtë. Kude? Dalë ke vore dhe këto. Po, po të vore dhe. Ullën pini këdohanën. Ajo nuk banë, nuk banë herë. Shkoj vjet për vjet i shkem në kushare në nëtë. Dihen vjet shkoj. Nuk hek gjaja, nuk hek, ama e ne hek pak. Marë pak për një dhe dit pak. Fladitën pak. Mujdin Aliu ishte djali vetëm i familjes. E bab Qirimit i kam betur peng që nuk i la një trashëgimtar. I fiju më ke. I fiju më ka qenë? Po, po, më përëj. I fiju mën, së pak ti një amanet më kësheron, ndësha, ja, kjo, ndësha, ja, ndëshe. Më kësheron një lullet, më kësheron një sen. Me për kështë shkujtë dhe ashtu. Për shkak të padrejtësive të shumë të ndaj familjes, për edhe në përgjësi ndaj shqiptarve në Maqedoni e Kosovë, Mujdini që në moshë shumë të re, ka qeni preokupuar vetëm me qëshën këmtare, thot baba i ti Qirimi. Nuk e kështë pas mendën e ke aje, kështë pas mendën e ke lufta. Se mendimet e mi e këngon ashtu, penet pleqve që këm një une, ja këm e i qëllimin. Pa këshim une që i vdes, më vdes aj, ma pa zotik, ndyshe kështë shkujtë. Ushtrisë shqirimtare të Kosovës, Mujdin Aliu bashkan jetë në vitin 1998, ndërsa dëshmor ra një vetë më vonë në Koshare, gjatë luftimeve të ashpra me ushtrinë pushtuese serbe. Bashkëluftëtari i tij Qail Veseli kujton momentet e shkuarjes në luftë dhe rënjen e dëshmorit Mujdin Aliu. Në çat moment kur ka ra muja, në moment a plagos. Do të thonë gram ishe, edhe u mundom ta tërhek, ta marr, ta largoj prej vjes frontit. Në çat moment e marrëm 5 vjet, 4 vjet, ne marrëm edhe çëm për ta tërhekëm prej asaj. Prej asaj vjes, do të thonë, ta çëm në shërim të dalim Shqipëri, spital. Dikon ka shku një orë gjysë, pravërësisht, kur bëm këthesën, dalim në për rrugë, si ishe si rrugë dhe me thane vogël, dhe me thane për të rekë. Qatina sëllëmën më pritë, e qatim muja në abije për dorën e, në këptështë. E kur në abije, në moment ku shkëm në ta marën prapë, a e thëtë, e, largoni, thëtë, se do vrasit edhe juve. Shkëm dhe gjysore, ka lumin, u të është pushëm. E që dhe një pikë, dhe me thamë, matë sigurët, edhe u të është pushëm ati. Qatë moment, mu janë ndrej jetë. Lajmi për rënjën e ti nuk ishte as pak i letë për familjarët e Mujdinit. Për babë Qirimi, thotë se pavarësisht dhimbjes së madhe, a i dhe nëna e Mujdinit nuk ishte ndërdhur as një pikë loti. Ditë mërkur ka vdekë, ditë mërkur ka konë 14 për ditë. Po, 15 ditë dhejtë, po, një ditë para dërlinjës. Ti njërët kanë thonë se është plagosë? Po, më thanë ki, tha, i plagosët. Ato këshin ratë ma herët, në të tofë që ta binë ka ora 12, më se binë. Në kërë pas herët. Masa i gjimë suare për para, tha, tha, ka ndru jetë, tha. Ka ndru jetë. E sove në arkimë. Edhe këtu më varrosë? E? Këtu më varrosë në të tofë? Po, po, në përrojë. Edhe ajmë ndretohet mu, edhe si mikë, edhe si shokë, edhe si bashkëftarë të kretë, edhe thotë mu një fjallë shumë, edhe sot e mojë mendë se nëse bje dëshmorë, mos e më varosni në Baramcur, po të ndërgojnë në shpi, të varezat e fshatit. Ne e vendosëm, amonetin mora kimi ta që më vend, edhe kjo ishe ajo që e bomë. Nuk është që ashe kulashme, ta shohë është arkivolin në shpi, të kjeqë kërë bide arkivolin. Me dhe këto, e me smunja, ma hajtë,
pajtohesh me ta. A, kur, kur vjen arkivuali shpi, e në djerë për shpije, nuk është, nuk ka bashkë. Nuk e njeva bashkë. Ju si prejnë? Ama lot jo, absolut. Hyqë as pak, ka shku këto lotët. Sot Mujdin Aliu prejet në varrezat e dëshmorëve në qendër të fshatit Porojtë të Tetovës. Pranë ti, janë edhe varrët e dëshmorëve që në luftën e vitit 2001 në Maqedoni luftuan në brigadën e ushtrisë shkrimtare kombëtare me emrin e ti. Bustja ba 2001, kur matë dhe manifestimi i pari Mujdinit. Ati kemi patur shtresi, dhe me thonë, si që ditë, para luftës ishe 2001, dhe me thonë 2000, vështërsi ka pat, probleme ka pat, nuk lënë të pushteti, se ishe një heroj, ato që ishe jashtëme, nuk ka ndikim, dhe me thonë, ndikon, dhe me thonë, në teritorët tonë, që ashtu diçka e bëshim. Po ne e vendosim në shok të mujës, ne e vendosim që busit të bëhat, edhe busit të bëhat. Dëshmori i kombit Mujdin Aliu ra me 14 prill të vitit 1999 në betejën e njohur të Kosharës në kufirin mes Shqipërisë dhe Kosovës, duke luftuar kundër forcave pushtuese serbe. Në qatë vend ku është ku ka plagos Mujdini, kur ka plagos Mujdini, aty po, aty kishte dalë, do të thonë një lule shumë e bukur. Edhe unë e kam edhe fotografinë. Edhe prej aty ka lindë, do të thonë, edhe konga Lulja e Kosharës. Edhe kjo këtë ka me si... Me të vërtet është si Lulja e Kosharës, Mujdini.